Koalicioni i organizatave vendore për vëzhgimin e zgjedhjeve Demokracia në veprim vlerëson se këto zgjedhje janë zhvilluar në përputhje me standardet demokratike për zgjedhje të lira dhe konkurruese. Sa i përket procesit të votimit, këto zgjedhje kanë qenë dhe janë zhvilluar në një atmosferë të qetë dhe demokratike, pa asnjë incident serioz i cili do të mund ta cënonte integritetin e zgjedhjeve apo do ta minonte besimin e publikut në rezultatin zgjedhor. Dalja e votuesve ka qenë relativisht e lartë, ndonse shumica e parregullsive të evidentuara nga ana e vëzhguesve të DNV-s kanë qenë të karakterit procedural, pa ndikim të drejtpërdrejtë në rezultatin e përgjithshëm të procesit. Sa i përket identifikimit të votuesve me dokumente të pavlefshme apo me afat të skaduar, vëzhguesit e DNV-s kanë raportuar se ky fenomen, sidomos ai i identifikimit të votuesve me dokumente me afat të skaduar, ka qenë i raportuar në të paktën 1/3 e vendvotimeve përkundër ndalesës ligjore, por pavarësisht kësaj numri i rasteve ka qenë i kufizuar deri në 10 sosh. Sa i përket vështirësive të votuesve për ta gjetur qendrën e saktë të votimit të tyre, përkatësisht gabimet e votuesve në gjetjen e kësaj, vëzhguesit tanë kanë raportuar se në gati 2/3 e qendrave dhe vendvotimeve në nivel vendi ka pasur votues cilët janë njoftuar se u ka ndryshuar qendra e votimit. Sa i përket votimit me asistencë, për shkak të zbatimit të rregullave më të rrepta nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka pasur një ulje të ndjeshme të këtij fenomeni, që sipas të dhënave tona tani më përbën vetëm më pak se 1% të numrit të përgjithshëm të votuesve, të cilët votojnë në ditën e zgjedhjeve përmes asistencës. Me që rast, fotografimi i votës mbetet problemi kryesor i cili është identifikuar edhe gjatë procesit të zhvilluar të dielën, me gjithsej 32 raste të raportuara nga vëzhguesit e DNV-s në mbi 20 vendvotime ku pra ka pasur raste të fotografimit të votës. Zhvillimi mbase më pozitiv në kuadër të ditës së zgjedhjeve ishte publikimi i shpejt, i plot dhe pa vonesa i rezultateve nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili me mbi 90% të rezultateve të procesuara arriti që të publikoj të njëjtat vetëm pak orë pas përmbylljes së procesit zgjedhor. Sa i përket periudhës së fushatës, vlen të përmendet që edhe kjo fushatë është karakterizuar nga vendime të cilat përbëjnë shkelje ligjore sa i përket garës së barabartë zgjedhore dhe mos shfrytëzimit të resurseve publike, ku normalisht theksohet vendimi i qeverisë pak ditë para ditës së zgjedhjeve për ndarjen e 100 eurove për fëmijët dhe për pensionistët që ka pasur ndikim në garën zgjedhore duke krijuar një garë të pabarabartë së pari, por së dyti duke i dhënë avantazh partisë në pushtet krahasuar me partitë e tjera cilat nuk e kishin një mundësi të tillë.